Kur falem i thot, a du t'i lan flok të lëshuara, vetëm të vendosim shamin bi flok. Pra kjo gruja pyt, nga frika se ka mundësi ka dëgju diqka rrëth asaj, a ban mi kap flokët apo jo. Themi, nuk ka argumente dhe nuk ka nevoj kështu me vepru, dhe ma mi lëshu flokët, se mund t'i kesh flokët e gjata, pastaj shamia nuk t'i mbulen. Ashtë e lejuar me i kap flokët, ose me i bën gërshet, ose me i mledh, por aja që ti ke mund të dëgjash edhe t'u ka përzin do shta, kjo qështje, është bërja flokëve në formën e gungës së devës, dhe më thonë me mështjel shamin për qafe, edhe aty mrapat e kjo pjesë e këtu e kokës me dal flokët, dhe më thonë këtë formë, si kurse gunga e devës. Kjo është ndalume në islam, dhe më thonë, po nëse i manë në do një formë që nuk të vizatohet këtu si gungë e devës, atër kjo është leume me lejën Allahut Azza wa Jalla, nuk ka problem. Bile ndoshta është më mirë se sa me lëshute poshtë, sepse del për mi shami ose po shamis dalin edhe ke problem më falë, nga se nëse duken flokët, normal prishet namazi. Nësë Allah në gjelë që pëtuj dhe gjdo muslimane, Allah të ja pranej gjitha i badetet që i bani, Zotë ju falë, ju rujtë dhe ju bekoftë. Amin.